Tri kam, Një sekond, një sekond. jashtë Erganit, o O Eldan. Dionis, Dionis, o Dionis. Ha. Shkrimtarit edhe këngëtarit edhe aktorit e din shumë mirë që i bjen me pas njohje edhe me njerëz që janë shumë të ngritun edhe me njerëz shumë problematik, edhe me të mirë edhe me të këqij. Pra, me punën time si shkrimtar, prej kur e kom nis si punë, të pakten, s'kom lan as biznes, as njerëz ka ana politike pa ja dhuru ka një kopje. E kam njohje sa të dush, me dasht, me shfrytzu, e shfrytzoj. Po unë nuk e shfrytzoj. Jam i kënaqur me kaq sa kam. Me kaq sa kam. Ty s'ta lypi. A, jas për ty, s'kam gjë me ty, po më tham, ty s'të kërkoj gjë unë ty. Unë fola për mentalitetin e ulët dhe dobet. Edhe po flas për njerëz që janë trilliardierë, o miku im. Qartë, qartë, qartë. Jo njerëz pa lidhje që e ka ba pare Tyran burg. Nuk ka sukses ajo. Sukses është, sukses Elton. është nëse ti e ban paren me çfarë? Me drogë. Jo, e ban me shafran, mor burr. Është, Shafrani. a? Qa është shafrani? Lule, mor burr, lule shafrani. Po pra, i me ban. hashash, pra, me drogë. Jo, nuk është hashash. Lule shafrani i ban në Evropë grami i ati nektarit që e ka mbrapa aty në tri fijeve të kuqe, i ban 40 deri në 70 euro një gram. E se ka emrin ajo, në shërbel. Shafran, shafran, shkruaj aty në Google se ta nxjerr shafranin. Është 1 kilogram 40.000 euro ose ma e pakta 35.000 euro. As nuk të arreston kush, as nuk dënon kush, as nuk të fajson kush. Pret, vlla, tash i du me bëjnë llogari unë. Atëherë, 1000 gram, 1000 gram, herë 70 euro grami, Jo, të thot- varet se të çfarë thot cilësie ke. 70.000 euro. Pse futi 40.000 euro, 30.000 euro pa lidhje? Po nëse varet se çfarë cilësie e ke, o vlla jam. A, varet nga cilësia. Pra, ka cilësi ma të dobet, 35.000 euro është grami i shafranit. Pse me rreziku jetën ty kanë ty mirë i bim që nuk të arreston njeri. S'të arreston njeri pse e mjell. A më kupton drejt? Po ku është pra ta mjellim, o vlla? Që ku me marrë çat lloj bime ta mjellim? Ti e merr ka kompani që i shesin farat, vlla. Po me pa qanë që shto kish na bë gjithë me lekë është. Gjithë me lek, po a ke ditë ti ide që dash të kushton çasha? Ja, tash do bona, tash e mrapa. Hajde vlla. Tash e mrapa. Po tham për ata që pa shkallin Allah nuk E po këta në të njërin më hap në i shtëpi shafrani. Po more, shumë sa mirë, merre? më vlla jam. Kam shtëpia Shumë mirë, më vlla shafrani. jam. Po shumë mirë, më vlla jam. Po, do Dionis. Es na hape, es na bone me lek, o vlla. Po jo, më vlla, është krejt e lehtë. Krejt e lehtë është me bë lek sot. O vlla, po t'ja ke mjell shafranin. Unë nuk e kam mjell shafranin se kam pas projekte tjera. Okej. Unë si në projekt e kam për zotën. E si rritet shafrani, vlla? Shafrani jo lule, mër burri do nuk më kam në i foto këtu me ta. E qa nxjerr ajo, vlla? Nxjerr. I merr vetëm nektarin, a lule ngjyrë vjollc, E mi thith nektarin. Ja hjek më tri fijet kuqe si ka në mes, ja heq, ato thahen, fijet, edhe e shet thar, 1 hektar, tokë nxjerr 1 kile, 1 hektar me shit 1 kile. Me nxjerr 1 kile, te e pakta. Bëhet edhe në zona veriore, o djalë. A thuj do thëmë për shërbel, më vlla. Lene më shërbelin, se shërbelin e di. Në që është thot Po, njëri? Mish po se bëhet, Flamur. Kështu që, E ku me e shet ata, vlla? Ku shitet kilja kësaj? Po ti e ke kompani sa dush në Evropë që e Erë shet. shafrani të gjujt. Ke kompani sa dush në Evropë. Pse më marr me hashash të marr me shafran për Zotin është shumë ma e leverdishme. Vllai. Mrëp që nga mirë vlla mu ma me shafran. Hale pra merr. Mashallah, unë nuk po të rrej më vlla jem. Në qa stinë e rritet ajo? Ë tetor, nënor. Tang nang si të tonë në pse për Mes për i tetorit dhe nënorit. Mes për i muj tetorit, rritet ajo? ë? Për i muj rritet? Për 2 javë del. E miell, ç'të është për 2 javë shet shafranin ajo? E nxjerr lule, lule marr burr ngjyrë vjollës. Po sa gjatë shkon ajo? Po nuk shkon shumë gjatë ajo, lule marr burr, lule, lule. O lule. A do një ilaç ajo gjona mja hell? A ilaç, jo, s'ka nevojë për ilaç, ajo don me e ujt pak. Nuk i don toka që i majnë lagësht, kështu janë shumë të lagështa, majnë ujë se kalbet, e don një tokë, një dhet shkrifet, duhet me ujit me kujdes, mos me hedh shumë ujë. Është na prishe punët, ish na bane me shku me mjellarat. Po jo mor vlla jem, ajo është mrekulli, ajo mrekulli. Po pse s'na pas na ditë na ashta ma vlla? Po se ke dit, pra se ke dit, pra a ke dit se ka thonë i pari, ai plaku jut, ma mirë dish se sa të kish. E, për tjetër, në rëpë se ke fol tamam. Nuk o kanë budallaj, ma mirë me dit se se me pas, po ka gur, vend, ose ka lloje, edhe ka lloje bimesh, që i përafrohen, ke edhe metoda tjera, po si, s'po i mi thonë tona. Që nga mirë, vllarë. Që nga mirë. Prandaj po tham unë ty si për ata që s'mendojnë Zaferan quhet ai, jo shafran, zaferan. O shafran, o burr. Pret, zaferan, zaferan o burr. Shafran mos e zaferan nuk del, shafran. A, që kjo ërdi? Që ajo është vlla? Po që pra, zaferan, pra, jo shafran. Po jo zaferan më shpirt, po shafran Pa, qa, zotin e ka të shkryt me zaferan. Ma kute kokordhokin e fytit e blase. Pasha zotin zaferan, zot. Zaferan, Zaferan e ka Olton. O agjenci funerale, shafrani bahet edhe në veri, more, të Shqipnis. O njeri, kanë mjell në Podujev, shokët e mi, kanë Kjo mjell... lule. Po që kjo lule është. E me amarë së tria. Që të tria duhet me ja marrë? Shafran, jo zaferan. Edhe në Pogradec, bile në Pogradec është sot rekordmeni si kanë nxjerr 2 kile gjys. E tashi me hy me kap që të tria, me fit me shitlek, ha? Po pa di ti se Dohen 10 dylim tokë, me shit 10.000 euro. Jo 10.000 euro, po i merr të paktën 40.000 euro i merr një hektar. Po, çdo 2 javë? Jo, çdo 2 javë, ti ja fut edhe në serë, edhe dimnit bahen ato. Kjo është vlerë Vazo. 25.000 euro në këtë. Nusja na ka shërbyer kur do herë unë po Pas dhe Eltoni o kush, shef. Çfarë? Edhe, a shtrydhet kjo, vlla? Ja pas dhe Eltoni, mu pas dhe Eltoni. Por ti shok, a shtrydhet kjo? A qa bëhet me këta, masi ta marrish ata? Thahen? Si ta marrësh thahet, jo shtrydhet, thahet, do të mu tha. Po. Në temperaturë një, me i fut në furrë aty, do më thonë, edhe i thanë në temperaturë deri në 40 grad ose 50 gradë Celsius. Po mrapa, Mrapa atër i fut në një kavanoz të madh, në për kavanoza, po pastaj. pastaj i shet. E për çfarë shërben kjo? Shërben edhe për çaj, edhe për shumë shumë smundje shërben. Futu lexoje në Google se të tregon më mirë. Rëta se kam ndërmend mu marrë me qitë punë. Rëp, Tashi, jo Dionisi nuk 30.000 euro. e kam me ty, Jo. nuk e kam me ty personalisht, Jo, pa, më vlla. jo Me 30.000 euro, që po- po na ndjek. Po 5 milion euro mi qit që ke punë, s'merë me ta. Mos më burr të shku të kap lule, kap lule, shkuli nektarin. Lulja në punë vet, lulja në punë vet, më shku mi shkul flok lules. Po më ta Duhet edhe për ushqim. Mos më burr punë kot. O shpirt, nuk ka punë kot. Unë nuk po foli për ty personalisht, o Dionis. E di, As po për them, veti. përgjithësi, ti e ka thu përgjithësi, e di. Unë po tham për publikun që po na ndjek, o vllai im. O dhe publiku, o vlla, këtyne më ju thanë, shkoni se keni thes me lekë, se te nuk shkojnë, se prejtojnë me shku, a ke sakti? Ku shkojnë të është? Të më Unë pas po tham për një publik normal. Për një tri që e man mendën të hashashi, ma mirë të mjellin shafranin se hashashin. O, hashashi qof beku Welton. Hashashi, një kile, 5.000 euro në Gjermani. Sa po duhet mos e bjen burg. Ej, Gjermani Tri ta kova. pas brëzën brisk. Tri kova është, E, katër kova gom, gom maksimumi. shoku jam, që ta si e shesin Angli, e shkojnë në Gjermani, detyrohen me kap lopata dhe kazëm. Po, Elton, po, si ti pati se s'janë të ardhë. Me autopuza janë të ardhë, lek. Autopuza. Ne më vlla lej se du t'jau hap një mendim ndryshe. Mundën mu bë milionera me shafran, por zotën po mër. Merr marr tokë me qera, ose sa ban një shtëpi, hashashi bëni një shtëpi shafrani mër. Me lampa rritet, nga shokun tënd, rritet me lampa, du të pas 12 orë dritë. Me lampa, për me të rrit. Për dy javë e ban vazo, bile ke edhe ma cilësor në vazo. Edhe Mirë, e shet. Tlum goja, vllor. Unë prandaj po tham, jo për juve personalisht, ju keni bizneset e juaj falë Zotit. Po po tham për publikun, për trit se pas shumë të na ndjekin trit, Dionis. E di, e di. Po me hik dritat, o vlla. Me hik dritat, Me në zblicin. Presim pak qase se sa kronika t'jetë gati. Me në zblicin e telefonit. Po prej orës, si prish punë. Po me ik dritat, maje gjeneratorin, agregatin, thot Diori. Ta ka e gjeneratorin ose agregatin edhe rri non stop 12 orë dojnë drita ato, për mu rrit. Por, Tartufin, një euro, benzin ditë. Sa kushton, po tartufi kushton shtajt, po, a, tartufi kushton shtajt. Po, tartuf. Tartuf me mbledhë, robi. Tartufin du të me pas zagarës të vitun për me e gjeta, a di Shikoj këta? kena zagarë. Jo banane, banane nuk ban në Shqipëri. Edhe kërpudha, karpudh. Jo, për ato të rrit nëra se si du. Edhe karpudhat kanë shumë lek. U shkull një, u shkull. Ej, ose me mjell dohan. Pse, po pse jo? 20.000 lek të pak të një shet kilen. Ose me kap bretkoca në ujë. Në kanal. Ose me zonë, po ki mërdish, janë, A, zoti më. Se nuk e di janë çka është ki mërdish, diashjani. Nuk e di se çka është vlla. Dionis, sa orë ke që jenë live, mërë? Qysh, para javë. O, zot, na knaqe, o, Elton, rëp na knaqe me shtë ide biznesi. Po pse jam, o vlla jam? Po sa folim fjalë kota, ma mirë japim ide publikut ton të dashur. A di ti çka ka thënë CEO, pronari i Netflixit? Ha, çka ka thënë? Nuk është sekreti i suksesit, nuk është ideja. Sepse ide mund të kenë gjithë njerëzit. Edhe unë mund ta kem ide si me bëj lekë tash. Do një do 2 milionerë, ma me bëj lokal të mirë dhe dheza. Por, çelësi i suksesit, tha, nuk është ideja, është mënyra se si ti e nis një biznes pa investu lek, nga zero. A t'ja bëj komentin, a t'ja bëj komentin Ha, e fjalës. Personi, si kishte ai? James Bond. Okej, James Bond. Personi ka dash me thonë, si i thoni fjale këtu e për, e për, nuk e mohon iden, nuk e ka mohu iden. Në këtë rast, se gjitha nisin me ide dhe me mendim. Gjitha nisin si ëndra, pra duhet kesh ëndrë me arrit. Gjo. Po që ai thot se si e nis, pra sukses, Gjo, e thom qu se diçka, çka është vlla. ma e mira. Çka është Gjo. ma e mira është me e nis prej zeros pa shpenzime biznesi. Kjo mrekullia. Kjo është e, Mrekulli pra, me bë mrekullina, jo me bë ide. Qëta i ka të thanu? Si, pas ides, ma kryesorja është kur e nis nga zeroja pa shpenzime. Kjo mrekulli. Po iden, kush e ndërton? Njeriu. Aha pra, që të thash unë? 2 plus 2 bëjnë 4. Faleminderit Sonja, respekt. E kështu Dionis Biba. E na kënaqe më të na kemi Unë për nesër ju uroj shëndet të dyve. Leku mullar me çdo ide biznesi. Po pse jo mor vëlla, po pse mos t'japim ide mor? Po po pra më vëlla, po sa ide ti kena dhënë kanë bërë lek njerëzit me ide tona, s'ja vlen më. A ndodh, a ndodh që a është e vërtetë se paguan Instagrami pare? Lek për dek. A? Pagun olla, pagun boll, mashallah. Po si pagun Instagrami si mas teje? Për shembull, të pagun në bazë të followersëve që ke. Sa follow ke ti në Instagram? E kur fillon me pagu Instagrami? Po sa follow ke ti edhe të tham unë kur fillon e me pagu. Unë kam 1200-300, sa Me 1200 follow, me bo me monetizu ti, me lidh me TikTokun, Instagramin, i merr ka pa frikë 2300 euro në muaj. Qysh e lidh ti me TikTokun, Instagramin, mos janë nxije. E lidh, e lidh me link. Vendos linkun. TikTokun me Instagramin. Po, e lidh bash. Edhe përmes ku i merr ato pare? Përmes Instagramit? Ti shet me Western Union. Tallesh ti. Për kryq çunit King, pasha kokën e çunit King. Allah ja rujt. Or, o... E di me se për shaka, nuk tallet, Dionisi nuk tallet, po bën shaka, o njerëz. Bën shaka mor burr, bën shaka, unë e pyti me seriozitet, po këtë me kalu në shaka. Imagjino sa, ka, sa i ka mbijetu Dionisi tregut me lloj lloj idioti. Zot shtoj, e, zot mos më le pa to. Zot më na le pa to. Dionis ma mor, desha me hy live në YouTube, vlla. Po të vlla, dim, a fut na live në YouTube, vlla, dyshe, a ban me hy. Nuk e di a ban për në YouTube. Po në Instagram, ej, të lutem, a futem në Instagram, pse s'po thua? Ah. A futem pak në Instagram? Vetëm një gjysë ore kisha. Po kam bllokum live-in unë deri me datë 7. A? E kam bllokum live-in deri me datë 7. Ama mos ma thuj mu këta po hajt më tash. Mos ma thuj mu këta mor burrë. Vetëm ty se nuk trej. Vetëm ty. Pa fol. Ta ose. A njani si dush. Unë desha me hy me ty live në Instagram, për zotin. Për zotin dhe unë pata qef me hy me ty në YouTube. Po në YouTube nuk e di, s'është... Si mund të futet në YouTube? Futesh, o vëlla. A ke laptop? Jo, s'kam laptop, kam në prej telefonit hi në live. Ah, më duhet laptop. Po a dhe futem në Instagram, mor burr. Po ç'a më ajna ashtu, ç'a më bën në Instagram? Në Instagram mor burr do të më shtohen pak followsat. Ah, ti çta thuj, du follow. E po du follow unë prandaj. Po na po çdo të hedhim story o vëlla. A burri do të. I bim shkurt. Hedhim story follow Elton Johnin oficial. Okej, mor vëlla jam, okej, okej. Ma mirë që shumë, sa me një kot me ndru, edhe njerëzit lodhen, jo prej këto me kalun në Instagram e. Del, del se kujna t'ja u fut njerëzit, këtë e di se na s'dona me ja u fut. Zëre me ja fut, pa pas vrima. Vrima, ka, ka, ka i vrime kena gjithë. Do me po pa pas vrime. Okej, kaloni mirë vëlla. Natën zoti. Hajde vëlla, të rujt zoti. Hajde, faleminderit shumë nga ti.